Zemërimi ishte i dukshëm pas ndeshjes. Bylisi akuzoi arbitrin pas humbjes 1-2 me Tiranën në Superligë në Selman Stërmasi dhe ndonë se trajneri Dovedan e presidenti Kaplanaj nuk folën. Gjithçka ishte e qartë. Skuadra nga Ballçi protestoi sidomos për golin e dytë atë të fitores në minutën e 6 shtesë shënuar nga Ngo. Vet Kaplanaj, kur u bind që të fliste, u treguaj rezervuar. Nuk di çfarë them se nuk jam i qartë, do shikojmë pamjet të flas. Jo vetëm kaq, por nga acarimi gjyqtarët u detyruan të dilnin nga stadiumi në fshehtësi dhe në mbrojtje të fortë. Për golat e kundërshtuar u pyet edhe trajneri i Tiranës Emanuel Ekbo. Nuk e di, edhe unë mund ta ken dyshimin e penaltit që është dhënë kundra, sepse pamja nuk ka qenë i qartë, se duhet kamera nga krani tjetër pa të para është penalti apo nuk është penalti. Te tre gola brenda ndeshjes nuk mendoj që janë gola të sakta. Nuk kam qatë temë për arbitrimi, gjithmonë merem ekipin time edhe kaqë. Gjithse si ajet cilëson e këboja fitoren si të merituar. Mendoj që ne meritojmë plosisht e përvasisht si ka shku ndeshe. Ne dishim që në moment në filimi ndeshe që do jetë ndeshe veshtirë. Ne kanë vazhdo me kempën gullje, edhe me patëdojnë maksimum brenda fushës, edhe në fund. Zoti gjithmonë ka tregu që është zoti, vetëm aja mund të merit. Tirana e Ekbos ka 4 fitore radhazi, por sikur nuk bindi shumë. Nuk jena 100% si ka qenë ndeshjen e fundit në dietore, o siku ka fillu prapë kampionate edhe ekip do pak e koha pa të marë vetëm, pa të qenë 100%. Trajneri nga Nigeria vazhdon me rekordin e 100% të fitoreve, që kur mori në dorë skuadrën që më parë e drejtuan Ardian Mema dhe Julian Ahmataj. Vetë Mema si një legend, Bardhe Blu nuk ngurron të ndjek Tiranën në çdo ndeshje të paktën në kryeqytet.